Yo 313 KR 13 Infektivi D. Yo. Fuck the police. Lëdo. Yeah. 15 qershor, ora 4 e gjys. Dikush nuk troket nder dhe hy ka pa pyt. Qohu erdhe nxit, zjova vlajën për me ik. Kërcen biq ati, aty ishi tu na prit. Barkas për toke dhe durët mas toke. Për moment i thash ishte fundi i kësaj bote. Shof ty të për ball, mos lëviz ti mër djal. Afrohen ka dal mu e vlajën me na marr. Shof babën trishtume dhe nonën piklume. Na marin largohen, pa i përqafume. Drejt e rajone dhe pytje pa fund. As vet nuk e di se këta tipa qa dun. Pret shokun të t'vije, ty ta thot vërtetën, por shoku nuk vjen. Po njif ka vesh veten ti fol. Ngjoj kur ti flet beta vet. Përgjigjen e sak, po ta jap ty direkt, bitch. Që shpet arrojnë njerëzit qa ke bo për tati. Po fakte streten ato me si një story. Po prapi me kynal, sholar. E si rrugën time s'të gjo, e kam të qartë. Që shpet arrojnë njerëzit qa ke bo për tati. Po fakte streten ato me si një story. Po prapi me kynal, sholar. E si rrugën time s'të gjo, e kam të qartë. Nisëm vëjmë dënimin edhe pse pa afat. E vlajnë se shodot se e qun tjetër kat. E lëdun telefon është tu thon do vim takim. Zemra nga vetmia është tu mush plot me gzim. Vjen një tjetër nat me fletorën mbi kërvat. I edhe një dy rjeshta thu do vi ajo dat. Tani janë tu thon se kanë ardh për takim. Qese të ndure po shkoj plot trishtim. Ja nisa na përgjygje tu pa shpes për me dal. Gjykati qohet nga marrës burg për ty djal. Prap s'ke qa bën drejtsin tate e kërkon. Pranga të ndure po trazim fugon. Davi pret e dera për me qu gjykata apel. Shokët e sektorit janë të thonë inshallah del. Gjykata dha vendimin orën 4 për me dal. Se shokët janë të dera kanë ardh për me marr. Që shpet arrojnë njerëzit qa ke bo për tati. Po fakte streten ato me si një story. Po prapi me kynal, sholar. E si rrugën time s'të gjo, e kam të qartë. Që shpet arrojnë njerëzit qa ke bo për tati. Po fakte streten ato me si një story. Po prapi me kynal, sholar. E si rrugën time s'të gjo, e kam të qartë. Që shpet arrojnë njerëzit qa ke bo për tati. Po fakte streten ato me si një story. Po prapi me kynal, sholar. E si rrugën time s'të gjo, e kam të qartë. Që shpet arrojnë njerëzit qa ke bo për tati. Po fakte streten ato me si një story. Po prapi me kynal, sholar. E si rrugën time s'të gjo, e kam të qartë.